e donë që Grova ishte i radhës futbolist banesaj cili të cilit e rapre e grabitësve, sërmu e si Lil që një kostisht në banveshër fanellën e përfajstuese së Kosovës, ishte në shënjësën e autorve ndërsa njëjarja është registruan brëmjene 31 vjetorit. Rrethorës 23-50 persona të pa identifikuar kanë hyrë në banesën e lojtarit nga dera përparme, ndërsa kishin kontrolluar thuajse të gjitha ambientet. Alarmi i rëmë bëri që të njoftoheshin fqinjët e më pas policia franceze. Futbolisti së bashku me familjen e tij sipas mediave nuk ndodheshin aty ndërsa ishin larguar për të festuar. Në lidhje me ngjarjen u lajmërua më njëherë policia e cila më pas kontaktoi futbolistin për t'i komunikuar lajmin. Nga kontrollet e ushtruara prej forcave policore, pjesa më e madhe ishin sende personale të futbollistit, të marra kryesisht veshje. Efektivët e policisë kanë bër kryerën e kamerave të sigurisë të banesës së lojtarit, po ashtu dhe zonës ku ngjarja ndodhi, por deri më tani nuk ka identifikim të tyre. Mëngjer pas saj, një kompani sigurimi mori përsipër gjithë godinën, ndërsa vetë futbolisti u kthye nga jashtë vendit, ku do të vijë përgatitjet për rinisjen e sezonit futbollistik. 2023 i shënoi disa raste të tilla grabitjesh ku njëra prej tyre ishte banesa xheggrish vetëm pak ditë më parë.